إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut krijuesit botëve, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin Muhammed, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët e kanë pasuar dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: Sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Shtat kategori njerëzish Allahu do t'i fut në hijen e arshit. Hije për post të cilës në ahiret s'ka hije tjetër. Pra është e vetëm ja hije. Dhe një prej atyre kategorive tregon për personin të rion i cili zemra e të cilit është e lidhur për xhami. Pra, për personin zemra e të cilit është e lidhur për xhami. Të ndëruar besimtar, nuk është tema që të flasim për personat që do të jenë në hijen e arshit, por tema është që të flasim lidhje me kujdesin tonë që duhet pasur ndaj xhamis. Dhe kujdesi ndaj xhamis s'ka të bëj vetëm me aspektin e pastërtisë, por është shtrihet në të gjitha fushat. Kush don që me ushqy shpirtin e vetë të ndëruar besimtar me dritën e udhëzimit, letë ndalet dhe letë lezojnë e dëgjojnë porosit profetike, të cilat janë shumë shprezdhënse. Sikur se është çështja me hadithin që sa po e lexuam, pra ka të bëjë me personat që Allahu i fut në xhennet apo i fut në hijen e arshit atë ditë kur s'ka hije tjetër përpos asaj hije. Dietari Ibn Hajeri kur flet lidhje me këtë hadith dhe posaçërisht me pjesën që ka të bëjë me ata personat që janë zemrat i kanë të lidhura për xhami, thot. Do të thot se edhe atëherë kur nuk mundet me prezantu njeriu në xhami, dëgjoni, edhe kur atëherë nuk mundet individi, muslimani, me prezantu në xhami, zemra e ti i rrah apo është me besimtarët në xhami. Dhe mendon qyrsu në kanë zonë namazin në xhami, mendon për xhamin. Pra, nuk është çështja vetëm me shku me falë namazin xhami, por çështja është që edhe atëherë kur sun shkon, zemrën me pas të lidhun për xhamije. Kjo është shumë rëndësishme. Kjo përshtatet në një transmitim të hadithit që sa po përmendëm, ku decidivisht thot, kur personi del nga xhamia, pra me të njëjtin hadith, thot kur personi del nga xhamia, zemra i rrah që më u kthy sa më shpejt prapë në xhami me e fal namazin e ardhshëm. Kjo ndodh të ndëruar xhamat për ata persona të cilët e kanë nën kontroll veten e tyre dhe e dojnë për nime adhurimin e Allahut të lartësuar. Ashtu siç njerëzit që hiç zëdojnë xhamin, ashtu siç ata kanë qef që në rast se i bjen do njëherë me hynë gjami, menzi presin me dalë prej saj. Në rast në do një varrimi, menzi presin me dalë prej safave të njerëzve. Kur i vdes atyre në do një afërm, dhe dëtyrohen kushtimisht me e falë namazin e gjenazës. Hynë gjami me e falë namazin me të afërmit, në do një bajram apo qëfar të themi, dhe menzi presin me dalë që ata prej gjamis. Ndërsa, Allahu në Kur'an thotë rijalun, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ويخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ثوت بربسيمتارة تسلت زمرة تورش تليدور برجامي الله إلا بدران من كتفور ثوت أتا يان نيرز تسلت شد بليريا برا تركتيا بونتك ساي دنيايا نوك إي بنغوين برتا برمندور اللهون për ta falur namazin e për ta dhënë zekatin dhe të cilët kanë frikë ditën e llogaridhënies zemrat e tyre dhe shikimet do të jenë zemrat dhe shikimet e të tjerëve do të jenë të shqetësuara. Dietarët islam kanë thënë kur përmendet çështja e namazit është pikërisht falja e namazit me xhamat në xhami. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadith thotë asnjëherë nuk niset besimtari për në xhami për me falë namazin apo për me bo dhikr e me lezu Kur'an në xhami veç se Allahu buzqesh duke qenë i kënaqur me të që nga momenti i daljes nga shtëpia deri, pra që nga momenti i daljes nga shtëpia pra në momentin kur nisim prej shtëpi Allahu buzqesh me besimtari dhe kënaqet me të. Njëjtët ashtu siç familjarët e presin diken prej antarëve të familjes që s'ka prezantu, ka që ka mungu motin shpe, ka që një jashtë, me çfarë gëzimi e presin. Njëjtët edhe Allahu Azza wa Jall i prit xhamatin, i prit njerëz e dashur të ti brenda mureve të xhamis. Ku ka për gëzim më të madhë sësa Allahu Azza wa Jall me koni kënaqur me ty. Ku ka ma mirë se sa Allahu Azza wa Jall po të prit me buzëqeshje, ndërsa te, sa je i kujdesshëm gjatë hyrjes dhe gjatë qëndrimit në te, në xhami. Personi që zemrën e ka të lidhur për xhami, të nderuar besimtar, saherë që vjen koha ez, saherë që vjen koha namazit, saherë që enin e zanin, shpejton me marë pjesë me muslimanët për me falë namazin aty, sepse aty që të sohet zemra, i largohen brengat të cilat janë pashmangshme në jetën e secilit prej neve. Ashtu siç qetësohej zemra Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur i thonte Bilalit me thirr ezanin, i thoshte ja Bilal, erihna ja Bilal. I thoshte qetësona o Bilal me thirrjen e ezanit që na më ardh pastaj me ufal. Pra, padyshim se prezantimi në xhami është qetësi për zemrat e besimtarve. Ndërun besimtar, kjo lidhje për xhamie nuk vjen si rezultat tunajt, me pritë se hajtë se do të filloj prej nesër me dash xhamin. As nuk vjen nga inati, pra se filani se don e on të adu xhamin. As nuk vjen nga përtacia, pra s'kom qka me bo, hajtë shkojnë xhami të falë në qëtë. Këto nuk janë shtytse, apo nuk janë argumente që ti edhe nëse prezanton xhami për këto arsye dhe se cili e vlerëson vetën e vetë, këto nuk janë arsye të cilat t'japin dashuritë të sinqertë ndaj xhamis. Po e njëjta gjë ndodh edhe me ato që përnime edhe në xhamin. Po flas kushtimisht, as raportet e mira jo me hoxhën, me imamin, në cilën do xhami qofshim, as raportet jo të mira me ndonjën prej xhamatit, e që nuk do të duhet të jeshen të këshia, apo kush e di se çfarë përfitimi tjetër, nuk do të duhet të të ndalin ty prej dashurisë ndaj xhamis. Pa tjetër se, ti duhet të adu xhamin pavarësisht se kush është rrëftëje. Disa prej dobive të lidhjes së zemrës me xhami, kalim thi po i përmendim në mënyrë që të mos u marrim kohë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith: Men raha ila al-masjid, men raha ila masjid al-jamaa, fa khutwatun tamhu sayyi'a wa khutwatun tuktabu lahu hasana, dhahiban wa raji'an. Thot kush shkon në xhami me fal namazin me xhamat, ni hap i afshin një gabim, një mëkat. Një hap tjetër i shkruhet një seva. Kështu ndodh duke shku në xhami dhe duke u kthy prej xhamis. Pra të llogaritën edhe hapat e ardhjes në xhami dhe kthyrjes
në shtëpi. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kanë pyet. E kanë pyet me laiket. I kanë thonë, ja Muhammed, e te dri fime, e jahtesimu l'mele u l'ala. I kanë thonë me laiket, oj dërgumi Zotit, a din se në çka garojnë, shtyhen me laiket me njëra tjetërën, se për çfarë arsye, ndoni her me laiket garojnë me njëra tjetërën. Thotë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, u thash po, e di. Thash, fit dërëgjati wal kefarat, thotë, kur njerëzit shpejtojnë për me boni punë të mirë, me arrit një gradë sa më lartë, ndo një vepre, një punë, për shambull, dikush e falë namazin, ma nga dalë për me arrit shpërblim ma shumë, me arrit me falë namazin në gjami me gjemat, me fitush sevape ma tepër, thotë kur besimtarët dëshirojnë me marë sevape për një vepër sa ma shumë, dëshirojnë me ishlu gabimet që i kanë, me lajket shpejtojnë cila po shkurun ma shpejt, garojnë. Pastaj thot, wa naqlu l'akdami ila l'mesajit, ila l'gjema'a. Thot, atëher kur besimtari niset për në gjami, me lajket shpejtojnë, bojnë gara cila po e shkurun se vapin ma përpara, se sa tjetra të ati personi i cili shkon me fal namazin me gjami. Pastaj thot, shpejtojnë gjithashtu me shkujt se vapin e personit që merë mirë abdes. Pastaj thot, për ata persona që e presin namazin, namazet i presin me i falë, me ku, me njëri tjetrin. Pra, dikush, jo me flajtë, Allah së ne falë asat jasin, po jo, e prit, ndoshta, namazin, lodhët vesh me falë namazin kohën e vetë. Thot, prap, me lajket shpejtojnë për me shkru se vapin e këtyne persona. Thot, pejgamberi, a.s. në fund, thot, men hafa dha alejhinne, a ashe bi khajrë. Thot, kush është i kujdes shumë në këto gjana? Do të jetoj në begatit Zotit, në të mirat Zotit. Pastaj thot, ua me atë e bihajrë, do të vdes ashtu si që është mas miri. Ka me jetu mirë edhe ka me vdek mirë, me faqet bardë. Ua kene min dhunu bihi ke jomin, ua ledet ku umhu. Proporcioni i ti në lidhje me mëkatet, është i tilë si kurse i fëmijës që posa ka lindur nga nana vetë. Ska mëkate, heqë. Allahu na bëftë prej të tilëve. Dobi të tjera, si që dhe e pa më thamë, është Allahu buzëqesh me besimtarin, është i knaqër me të. Pastaj në një hadith, pejgamberi a.s. të regon për ata persona që janë të kujdesshëm në gjami, thotë Allahu ja garanton një vend të posaçëm të nderit në gjenet. Pastaj, thotë Allahu ka mi andriqu rrugën në ditën e kiametit. Atëherë kur do të jetë errësirë e plot për të tjerët. Dobi tjetër, thot Allahu i jep siguri. Allahu i jep siguri në këtë dynjë. Pra, duke i dhënë siguri në furnizim, në jetë të mirë në këtë dynjë, edhe dalje përpara Allahut faqepar. Allahu thot lavdërohet me atë person i cili është i kujdesshëm në xhami përpara me laikeve. Dhe thot, kështu çfarë robi kam? Nuk e kam detyru ndërsa kë është i kujdesshëm me mua. Pastaj, personi i cili është i kujdesshëm në xhami ka lidhjet fort me melajket. Sepse në xhami vendin e kanë melajket. Gjatë nisjes prej shpis në xhami dhe gjatë këthimit, melajket shoshrojnë. Pra, apo donë më të mirë lidhje se sa kjo, më qenë Allahu i knaqër me ty, e melajket me të shoshru gjithkund nga do që t'i shkon dhe fundit krejt, thot është prej shenjave të imanit të sinqert. Sepse veç besimtari sinqert e donë gjamin sinqeresht dhe për kujdeset për gjami sinqeresht. Dhe për kujdesja kryesore për gjamin është mu falin të. Allahu na bëth prej besimtarve të sinqert, e kulu ma të smeun, o estagfirullah e li valekum, fe estagfiru, innehu huve l'gafurur rahim.